Rasimin, përveç që kam qujta, ahmak i kam kalzu, që që kam thonë arben qitakot, se që ka lyp, pika, pika, aj. Krysh i pushtetit, mori autorizime, në ditën, kur on zbulova një skandal të pushtetit. Kër nga rëstu ma herët besnik në herë? Unë personalisht, kam pas të lashe, kur i kam pas grushtat, e, kështu nga gjatë forë, që si, si mjeshtëri artër marciale, kom pas të lashëm i kontrolu ka njëherë, nëse dikush ma ka prishë. E rujt zotë i rasimin atë natë, që si jam unalë me luftu, janë me marë në shpi me shku, e zotëa me luftu, po në fund, ata u danë të e une u lirova për përshka këse ishte no, absolutisht po. Pytja parë që më shkënë me dhonë, a arrestoj kanë edhe avokatë? Nëse një klysh i për shtetit, i veshur me, me petku në prokurorit shtetit, me rullzime nga një ministre e paditur e pa shkoll, e pa edukume, e dështume në zanatën e vetë, pa tjetër që arrestohet edhe avokati në këtë rast është jetësu. Pra nuk ka qenë veç kërësim, shtu që unë jam arrestu nga një klysh i pushtetit, i veshur me petkun e prokurorë i shtetit, e për ata që kanë më nëndegju që më mu ditë se kush është taj, amnin e kara si maloko. Dhe për ata që nëndegjojnë, që nësi u shkon mendja se kam marrë në studio, s'kam guxuar mja thon në sy, pa ja bëj me dije se çelet që në nisën se ka zgjat nga ora 19:30 deri në 4:45 mëngjesit. Rasimin përveç që kam thujt ahmak i kam kallzuar, që kam thon Arben Citako se çka lyp pika pika ai. Domethën këto ja kam thon në sy, kam thon se i dia ti e pa dishëm, i pa shkol, që je i servel që ke marr urtra për pushtetin, që kam thon çiti prova, çit çka ki, i ka thirr policinë, ka i thirr 20 sa polic në sa fillu në frika e kapi mos jenë të ingjizu, sepse në kisha dëshirë që seansat të mbaha i publike, të ftohën kolegët e gjitha media, dhe ta ashojnë kush është kriminelli. Besnik Berisha që u, lidh, u lidhë ndurët në gjashtë të dhejtë mëngjesit me gjithë njësinë speciale që më mërë të keqë se këshindonë Mitrovicën zbrazët, edhe të rënditën fshinë që më vjenë kesh pashtu po prej lojës ku jetaj që janë njërës, në fakt, unë jetaj tjetërkon për korekci, për njëra nga pronat e mija ishte dirigjua dhe të për me u bastis, kështu që që ka ndodhe, krysh i pushtetit mori autorizime, por kur e mori autorizime, që të adin i gjithë ai që i drejtojtë studiove televizive, e mori në ditën, Në natën, kur isha në studio dhe diskutanin për aferat e pushtetit blen, konti, në klanë Kosova në, në, në Rubikan, kur unë kone, zbulova një skandal të pushtetit që e ka, e ka izolu zdo shtetë për rrëth meqt e besa besa dhe ata që i kishin pak meqt dhe nuk për isheta s'kush Kosovës armë, Të nesërë me në mëngjes, këj kë klysh i pushtetit i veshën me, me petën e prokurorit shtetit, nën në diktaturën e urdrat e albolenes, unë gjithmonë e kam qilësu si vajet e pësia, se kanë idejnë se që ka është dritësia, e, e bën një kërkes për bastisja të shtepjis përkacisht të pronës time, por kërkesa është elshu që mu bastis zyria ime. Zyria ku nështë trajë profesionin e avokatit që 13 vite. Vërdresa ka adresën e zyres ku unë jam aty. Që ka ndodhë, vjen policia në orë të hershmet me gjesit, ka arë në orën 6-10 minuta maksimum, kanë rrethu lagjen, kanë rrethu uh, pronën time, kanë trokit në derë, tha kemë një urdhërejsë prej gjukatës. Falë, kush është dyshimi bazuar, e ka qitë krytë kjo klishë i pushtetit, tha, uh, ka është shkru në aty, tha kush është, edhe më tha është uh, pengimit përvuarit, edhe tha është uh, uh ushtrimi ndikimit, edhe minë tha është kush, kur, kuj, edhe për cilin rast. Ndim kryesit pas kryesve për e spenale. Kur i kujt i kam ndihmu, në qëfar mënyrë i kam dihmu edhe për cilin rast. Ajo, kërë në ma herët besnik në herë? Unë personalisht, kam pas të lashe, kërë i kam pas grushtat, e, kështu, nga gjatë forë, që si, si mjeshtëri artë marciale, kam pas të lashe me i kontrolu, ka një herë, nëse dikush ma ka prish. E rujt i zotë i rasimin atë natë, bile për si pak si me batute, i artë puna, me thonë janit prej të brojeve ti, heke qonten, Para, para që ty në ndash me refer, ndash pa refer, nëse nuk dërzaj për 30 sekunda, thash lev në më qërën një borë, ga petë qërë dëni. Dhe më thonë si më që... një që... arrestu ja, kur, për para? Jo, për të ti, kam pas, e kam thonë duke të njerë publikesht, kam pas kur unë përna janë në industrinë në sigurisë aktivisht, okay. se tash shë jam veç antar, përna i veç aksionari biznesit, kam pas një telashe uh, që më këshin panzo në Ma... rrugë nda. edhe më kujtu një kongë nëri berishe si jam me luftu, janë me marë në shpi me shku, e zjodha me luftu, po në fund ata u danë të rejhën, e unë u shirova për shkak se ishte no, absolutisht po.